bën një rezolut ku nuk përfshihet hetimi nga ndërkombëtar, ku nuk përcaktohet para Serbia si frymëzuesja dhe nxitësja, jo autoria të paktën, frymëzuesja dhe nxitësja e aktit të 24 shtatorit. Dhe ku nuk kërkohet dorëzimi Radojçiçit në Kosovë, atëherë ky s'është më parlament i Shqipërisë. Pse s'është më parlament i Shqipërisë? Parlamenti i Shqipërisë supozohet që të përfaqësojë interesat e shqiptarëve kudo që janë parlamenti i Shqipërisë dhe Shqipëria si shtet. Duke përfshirë Maqedoninë, sigurisht Kosovën. Po, kudo që ka shqiptar. Dhe sot sado të ndojë Partia Socialiste të ketë një qendrim për Kosovën, nuk mund ta ketë kundër qendrimeve maqedonase dhe kosovare. Janë pakicë ata në këtë, sepse e gjithë politika kosovare është ka votuar një rezolut unanime. Partitë maqedonase në një zërje kanë mbështetur të njëjtin qendrim. Po. Dhe gjitha partitë shqiptare përveç Partisë së Shqipërisë, përveç Partisë Socialiste janë në një zëri me rezolutën e Kosovës. Ata dominatojnë një rezolut pakicës, ajo është rezolut e pakicës kombëtare shqiptare. Patjetër, po të llogarisim pra, gjithë faktorin mbar shqiptar. 800.000 votuesit e Partisë Socialiste nuk mund të mbështesin Vučićin dhe në emër të Shqipërisë, kur gjithë pjesa tjetër e Shqipërisë, e shqiptarëve kudo që janë, mbështesin parlamentin e Kosovës dhe mbështesin shtetin në qeverinë e Kosovës. Kështu që ai është një akt tradhtie me qëllim, nuk është më qendrim vizionar i Edi Ramës. Se një qendrim vizionar ky lideri nuk mund ta mbajë kundër gjithë faktorëve shqiptarë kudo që janë. Do reflektonte konsensusin. Nuk mund ta mbajë në emër të Shqipërisë, duke kthyer dhe në rezolutë parlamentit. Dhe nuk mund ta mbajë duke dalë në kohën e shtypit. Se kjo këngulje, se duhet Shqipëria të shënojë një precedent frikshëm në këtë situatë. Sado me qëllime vizionare ta bëj, ky është një akt që dëmton jashtëzakonisht shumë Kosovën. Edhe sot Pilestanu tha që Kosova, që Serbia mund të ndihmoj, mund të ndihmoj hetimet, Serbia duhet të ndihmoj hetimet. Pavarësisht se nuk e njeh Kosovën, domethënë, pavarësisht se nuk e njeh shtetin e Kosovës, mund të ndihmoj hetimet duke folur për Radojçiçin, që edhe mund të dorëzojnë. Sigurisht. Pra ula kuptohet që ata mund të dorëzojnë dhe Radojçiçin atje, sepse Radojçiçi ka bërë një krim Kosovë. Dhe duhet të thotë atë ku ka bërë krimin. Edhe ai, edhe Pilestanu, edhe Bashkimi Evropian është në qendrim më të avancuar se qeveria e Shqipërisë. Ne nuk mund ta mbajmë këtë. Ditmir Bushati ishte ministri i jashtëm i Partisë Socialiste, antar i kryesisë i Partisë Socialiste. Ka një qendrim shumë të qartë që në përputhje me parlamentin e Kosovës dhe me qeverinë e Kosovës. Të plot hetimit bëhet nga Kosova, nga vendi ndërkombëtar, por sigurisht bazuar në Kosovë, që të dënohet Serbia, që të dorëzohet Radojçiçi, dhe ky është i Partisë Socialiste, nuk është pra ai skaz në Partinë Socialiste një kohezion që mund ta justifikojë atë për të bërë, për të folur në emër të Shqipërisë. Dhe kjo pakic pra, kjo pakic që nuk e dim për çfarë, për se si, se çfarë gjë i shërben përveç karrierës personale të Edi Ramës, i cili është gati të shes çdo gjë për qendrimin në pushtet, nuk mund të imponohet shtetit shqiptar. Shteti shqiptar jo, se pa ku shkon te parlamenti i punohet shteti shqiptar. Ajo s'duhet të miratohet. Shiko, deri dje më mund të miratojmë një rezolutë që Edi Rama të jetë kryeministri i Shqipërisë sa doja ai, se sa të miratojmë të turp. Më ndeshme është temi që ai të jetë kryeministri sa doja. Deri dje, nëse deri dje Edi Rama qartësisht ishte kryeministri apo lideri rajonal i cili shkonte